mëq i mirë e plot energji pozitive. Bashkohuni me ne me 23 qershorë në Sharr për një eksperiencë të jashtëzakonshme me motora në Moto Meeting Enduro Sharri. Takohemi në parkingun e qytetit në Sharr, nisja nga ora 10. Një terren magjepsës për të gjithë pjesëmarrësit dhe sfida ekstreme për motoristët më të përgatitur. Mos e humbesni, ushqim dhe pije palimet e për plot surprizat të tjera.